Përshëndetje shikues nderuar të televizionit publik Kosovës, jemi rikthyer me edicionin e emisionit aktual dhe polemizojmë nga libreria Dungaxhini këtu në kryeqytetin e Kosovës, Prishtinën. Edhe temë sot në emision kemi librin, po jo një libër dosido, kemi një libër specifik, më konkretisht librin Të Lirë të autorës shqiptare Lea Ypi, e cila ka një titull Të rritësh në fund të historisë. Ky është një libër interesant, ka shkaktuar mjaft debat dhe buj në ta quaj ashtu hapësirat publike letrare të Shqipërisë, ndërkaq është prezantuar edhe në Kosovë. Për bisedu për inspirimin, për arsyet dhe për atë se çfarë për të paraqet për autorin librit Të Lirë, e kam në aktual të ftuar zonën Lea Ypi, autorën shkrimtare e librit Të Lirë, një cila është njëkohësisht edhe ligjëruese, profesoresh dhe më i saktë në shkollën e Londrës për ekonomi, ato që gjithë bota njeh si LSE, London School of Economics, ku ligjëron nëse zgaboj teoritë politike. Përshëndetje Lea, mirë se vjen në emisionin aktual fillimisht. Mirëmëngjes, përshëndetje, faleminderit për ftesën. Me një biografi, jo si kjo biografia ajo që është quajtur në librin tuaj, e ke interesante, dhe me thanë, je në diplomuar në La Sapienza, në pak zhurmë dhe menxes. Jeni, si të them, e diplomuar në Fakultetin e Letërsisë, Filozofisë, Gazetarisë në Romë, po me gjitha te jeni ligjëruese në LSE, edhe njëkohësisht tashmë e keni botuar një libër Të Lirë. Na tregu pak për Lean edhe për arsyet që ka lindë këtë libër. Po, atëherë libri filloi si një ese filozofike. Mori shkas nga një kërkesë e shtëpisë botuese në Mbretërinë e Bashkuar, Penguin Press, që më kërkuan që të shkruaj një libër për publikun e gjerë, që të zbatonte idetë mia për lirinë dhe për demokracinë, dhe merrte shkas nga studimet e mia akademike. Dhe duke një nga bindjet e mia filozofike ka qenë që tradita liberale dhe tradita e mendimit të majtë, pra tradita socialiste, ndajnë një interes për konceptin e lirisë. Dhe doja të shkruaj një libër për publikun e gjerë që të shpjegonte se si këto kritika të majtë, ato mendimit socialist, zhvillojnë idetë e lirisë që gjenden në qendër të mendimit liberal. Dhe njëkohësisht u shpjegoi se nga vijnë disa nga kritikat e mendimit liberal. Dhe kur fillova të shkruaj librin, të gjithë shembujt, të gjithë përvojat për të cilat reflektoja ishin përvoja që vinin nga Shqipëria. Dhe shembulli i Shqipërisë ishte gjithmonë në mendjen time dhe projekti nga një projekt akademik, një ese filozofike, mori trajt gjithnjë e më shumë autobiografike letrare. Dhe ishte një proces gradual i këtij kapërcimi nga të shkruarit akademik filozofik në të shkruarin më personal. E sa kohë të zhdash, do më thamë, një shtuk të liber, një e përfundu, me dalë në atë, do më thamë, nga një ese, nga një ide? Për librin konkretisht, vetëm si proces shkrimit të librit, ka qenë 6-7 muaj, por besoj se idet kanë qenë brënda meje, kanë bluajtur për shumë kohë më gjatë, ndërsa si karriera akademike, unë kam filluar nga viti 2010 të shkruaj për publikun akademik. Sa është e vështirë, dhe më thonë, për një autor, me folë edhe për vete një kësisht, po duke e dhanë vizionin e një, ta quj vajze 12-13 vjeçare, sepse unë e kam lexuar shumicën e librit, ende se kam përfundu, por në atë pjesën e parë, taman shihet përshkrimi i sinqert i një fëmijut. Më thonë, edhe kjo një farmyre ka shkaktuar një debat në Shqipëni, dhe më thonë, si tek. Qëka të ka shtyp pikresh në këtë mënyrë mje të regu këtë histori? Në një farë mënyrë ka të bëj me kapërcimin nga të shkruarit akademik filozofik në të shkruarin letrar autobiografik. Kur bëra këtë kapërcim dhe kur vendosa që të bëj këtë kapërcim dhe vendosa që të shkruaj një libër për lirinë, doja që lexuesi të ishte sa më i lirë në perceptimin e librit. Dhe doja që të ishte një libër që reflektonte për konceptin e lirisë nga pikpamja të ndryshme, nga bindje të ndryshme, dhe në libër ka shumë personazhe, secili prej tyre ka një ide të tij për lirinë ose të saj për lirinë. Dhe për mënyrën se si kjo liri realizohet në institucione dhe në shoqëritë që ne njohim.
Dhe ishte shumë e vështirë të bëje këtë kalim nga të shkruarit akademik në të shkruarit më personal, sepse në shkrimet e mia akademike gjithmonë stili është ai kur autori fillon dhe thotë që kjo është teza ime, këto janë objeksionet, këto janë kundërshtimet, këto janë konkluzionet, dhe në një farë mënyrë ka një lloj paternalizmi në të shkruar. Dhe nuk doja që ky paternalizëm që karakterizon të shkruarin filozofik në një farë mënyrë të karakterizonte edhe këtë libër që për mua ishte një natyrë tjetër. Dhe zgjedhja stilistike ishte pikërisht që nëpërmjet syve të një fëmije, e cila vetëm vëzhgon, regjistron, mbledh dëshmi, por në fakt nuk ka një pozicion të saj, nuk është personazh në kuptimin që të japi linjën e mënyrës se si duhet kuptuar libri, por duke vetëm duke regjistruar dëshmitë të tjerëve, të japi shumë botë kuptime dhe shumë debate për lirinë. Prandaj doja që libri të ishte shumë i hapur dhe për të qenë shumë i hapur duhej një personazh kryesor i cili të mos ishte aq i zhvilluar sa të kishte idetë e saj për konceptin kryesor. Kjo ka qenë zgjidhja stilistike. Si është buen do të thotë se e ka shkaktuar sidomos çmi. Në perëndim është prit me një atë them ashtu ide një rrethim ndryshe për jetën në kohë të komunizmit në Shqipëri ishullin shkëmbor, jo ishullin, por në atë gadishullin shkëmbor të Europës juglindore, ku për afro 50 vite përëndimi s'ka mujt me qenë i pranishëm, përvesh turistve që i përshkruun ti në librin tënë me erë të kremit plajit, por si është këtë buen që e ka shkaktu këtë debatin që e ka shkaktu në botën shqiptare, në Shqipëri të themi më shumë të jenë. Pse ndollë këtë dhe më thonë kur kur një autor shqiptar ose autore shqiptare shkruan për diçka shqiptare, në këtë temp për diktaturën e proletariatit për një pozicionin tjetër, gjithmonë ka një kritik. Pse mendon se ndodh kjo? Po, nuk e di nëse autori është në pozicionin më të mirë për ta shpjeguar këtë. Them se ndoshta ka të bëjë me faktin që shpesh ky libër interpretohet sikur është një libër për komunizmin shqiptar, në fakt dhe për periudhën komuniste. Në fakt kjo është vetëm gjysma e librit, madje për të qenë saktë është më pak se gjysma e librit, pasi libri fillon në vitet 90, ka dy kapitujt e parë shpjegojnë atë periudhën e tranzicionit, pastaj janë disa kapituj që kthehen mbrapsht të flasin për fëmijërinë e hershme dhe për kapërcimin, dhe pastaj pjesa e dytë e librit është i gjithë për Shqipërinë e pas 90-s. Dhe tema kryesore që trajton libri është në fakt të sa të lirë jemi. Dhe titulli i librit Të Lirë ka një lloj autoironie në kuptimin që ne lirinë e shpallim, mendojmë se e kemi realizuar, por në fakt çështja që ngrehet dhe pyetja që ngre libri është sa e vërtetë është kjo, sa e kanë realizuar këtë liri që ne kemi dëshiruar shumë fort në vitet 90 në Shqipërinë që ka ato institucione që në fund të fundit janë po ato që ne kemi sot. Dhe mendoj se ndoshta një pjesë e debatit, një debati me reforma të ndryshme, por besoj se një nga provokimet e librit ka qenë pikërisht ai i të ftuarit të lexuesit të shoh këto të dyja periudhat në një mënyrë që i kërkon lexuesit që ti krahasoj, pavarësisht se ajo nuk ka qenë ajo që unë kam dashur të bëj në libër. Pra, shumë lexues e perceptojnë librin si një mënyrë për të thënë që komunizmi ka qenë më i mirë ose më i keq ose kemi patur më pak liri në komunizëm, më shumë në kapitalizëm etj etj. Mendoj se ky perceptim është një nga arsyet që ka shkaktuar debat dhe kritika, dhe mendoj se unë e thashë në fillim, kam dashur që librit të merret dhe të lexohet shumë lirisht nga lexuesit. Prandaj jam nuk dua që të jap linjën e interpretimit të librit. Në qoftë se shqiptarët mendojnë që ky është një libër që krahason këto periudha, ajo nuk ka qenë ai qëllimi im, por ka qenë në fakt të flas për aspirata dhe idealet që karakterizojnë çdo sistem dhe përshtypjen e këtyre idealeve në këto sisteme, që marrin forma të ndryshme. Pra, ideja është në periudhën komuniste ka patur një lloj shtypje të lirisë dhe në periudhën liberale ka një lloj tjetër shtypje të lirisë. Dhe ideja nuk ka qenë që këto duhen vënë dhe duhen krahasuar me njëra tjetrën, por që duhen parë të dyja si forma të ndryshme shtypje. Dhe ndoshta kjo ka qenë një provokim që ka shkaktuar këtë debat, them se është një nga aspektet. Ose të paktën është aspekti që për mua është më interesant, pastaj ka edhe gjëra më sipërfaqësore që janë diskutuar, por nuk besoj se ato kanë shumë interes për lexuesin. Po, një prej elementeve që mua më ka lënë përshtypje ka qenë ai takimi yt me atë ypin tjetër. Si e ndje personalisht kur e ke kuptuar historinë e vërtetë, domethënë, e përshkruan libër, po më trego, domethënë, ti po kam çeftim më tregu kur e ke kuptuar që ti je strëmbes aty, jo thjesht një person i cili ka rastis ta ketë mjemin e njëjtë me një person tjetër i cili në fakt ka qenë kryeministri i Shqipërisë
dhe stërgjysh yti, kurse ti je eduku në një frym tjetër që mos kesh në i lidhje familjare me ta. Po, një nga temat kryesore të librit, si në rastin e personazhit kryesor, po edhe të personazheve të tjera, është ai i zbulimit të vërtetës pas një gënjeshtre ideologjike. Dhe pjesa, tema e pjesës së parë të librit është kjo e një fëmije, e cila e shën realitetin me gjyslyket e ideologjisë që i kanë dhënë në strukturat e kohës. Dhe një fëmije që beson në sistemin komunist, beson se pionierët, që dëshiron të jetë një pioniere, që meriton të ecë përpara, që beson se do të arritë të shkojë përpara, dhe në një moment i thuhet që ti vjen nga një familje persekutuar, pra nuk do të ishte asnjëherë mundur për ty që të merresh, që të bëhesh pjesë e kësaj shoqërie në të cilën ti beson shumë fort, do të mbetesh gjithmonë e përjashtuar. Dhe ky ka qenë një moment konfuzioni shumë i madh për mua, me sa më kujtohet në kohë, dhe ajo pjesë e librit në të cilën janë mbështetur këto përshkrime, janë nga ditaret e viteve 90, kur më pata filluar që të marrë shënime, pikërisht besoj për të qartësuar në një farë mënyre këto dilema që ngrija brenda vetes, pra si ka mundësi që familja nuk më ka thënë deri tani, si ka mundësi që unë kam besuar në këtë sistem deri tani, dhe të gjitha këto kanë qenë pyetje që besoj çojnë në një çarje të identitetit personal, pasojat e të cilit në fakt nuk kuptohen asnjëherë deri në fund. Besoj se ne këto kur kemi këto dilema për identitetin, kur trazohemi në këtë mënyrë kaq herët, në një farë mënyrë e marrim një nuk po them traumë, po marrim kemi një përvojë, bëjmë një përvojë shumë të fortë emocionale që pastaj ato shkaqe, pasojat e asaj transformohen dhe përjetohen vazhdimisht, nuk ose mbyllet në atë periudhë në cilën është bërë zbulimi. Dhe dhe them që kjo ndoshta më ka çuar në një lloj mosbesimi ndaj të gjitha realiteteve ideologjike, të gjitha strukturave që na rrethojnë. Pra, kjo ideja që e vërteta nuk është asnjëherë e mirëqen, nuk mund të merret asnjëherë si e mirëqen, ajo që të thuhet, ajo me cilën ti jeton, ajo që të serviret nëpërmjet medjave, nëpërmjet leximeve të ndryshme, nëpërmjet çdo gjëje që të rrethon, shpesh herë ka arsye shumë të forta për të dyshuar ato. Dhe besoj se këtë dyshim dhe këtë shpirt kritik e kam marrë me vete që pas këtij zbulimi në një farë mënyre. Kam qenë interesante me shkuar te pjesa e fundit të librit, po për ato po lëm kur ta lexoj unë, po shpresoj që kena më pas në një rast tjetër ndoshta më fol, por tash të më trego këtë. E ke folën për gatitën tënde akademike, është filozofiko-letrare gazetareske ta quaj. Kurse këndej, je, dhe me thënë, tashme duke ligjeru, duke dhënë mësim në LSI në degën e shkenceve politike, faktikisht teorisë politike, sistemeve politike, aty e ke edhe lëndën, nëse s'ga bëjët Marksi dhe Marksizmi dhe tjetra. Si u orientove kështu, dhe me thënë, a ke marrë në dronë të sprej kalumes në Shqipnin komuniste, socialiste, kur ke dalë edhe ke orientu drejti drejtimi, sepse është për mu një farë temë interesante nga Roma, nga La Sapienza, në LSI, dhe më thonë, nga bota romane, tek ajo anglosaksone, dhe më thonë, janë dy konvestrime po, interesante. Po, në fakt, nuk besoj se si trashëgimi intelektuale dhe si profil intelektual dhe interesa shkërkimore akademike, nuk besoj se vin nga Shqipëria. Periudha që kam qenë në Shqipëri, unë kam përmbyllur në vitin 97, jam kthyer në kam shkuar në Itali për të studiuar. Dhe leximet e mia deri atëherë ishin leximë letrare dhe filozofike, por pa një orientim të përcaktuar filozofik. Ndërkohë që besoj se orientimin intelektual e kam marrë në vitet e para të studimeve në Romë, dhe në fakt u kam shkuar në Romë nga ana e bindjeve politike nuk kisha fare e majtë, përkundrazi kisha një lloj skepticizmi, dyshimi, një indiferencë ndaj ideve të majta dhe ideja dhe ajo që më karakterizonte në fakt ishte një lloj përpjekje për t'i lënë këto studime kur dilte Marksi përpara thosha gjithmonë Marksi jo, sepse ne e njohim e kemi bërë në Shqipëri etj etj. Në një farë mënyrë ka rrjedhur gradualisht, mua më interesonte filozofia, sidomos filozofia gjermane dhe kam studiuar dhe ende punoj shumë për mendimin e Kantit. Dhe nga Kanti kam filluar me idealizmin gjerman, pasta nga Kanti tek Hegeli tek Marksi, ndërkohë që ka patur edhe shumë kurse në universitet në Romë që më kanë ndikuar shumë, për shembull unë përpiqesha gjithmonë që t'i evitoja kurset mbi Marksin dhe merra kurse mbi traditën liberale,
Por, duke studiuar mendimin liberal, Konstantin, Berlin, etj. Aty shiheshin edhe kritikat nëpërmjet, duke bërë këto objektin e studimit, shiheshin edhe kritikat nga një traditë më skeptike dhe kishte shumë kritika që më dukeshin të besueshme. Pra, ka qenë një lloj orientimi intelektual që ka dalë natyrshëm nga këto studime filozofike në Rom. Edhe tani puna në LSI. Puna në LSI është Spaku këto e shojmë si një shkollë jashtëzakonisht prestigjioze për të studiu, le më edhe për me qenë pjesë e stafit akademik. Edhe tani aty është një, të quaj ashtu, një rrethon tjetër, një mëjt britanike, një ide, ndoshta që nuk kena mësu, ta shojmë në Balkan në atë perspektivë. Sa të ka dhënë formë këtë ky ambient, është pri Romës në Londër? Po, nga ana filozofike ka qenë për mua shumë e rëndësishëm ky kalimi nga ambienti kontinental, po themi në ambientin anglosakson, sepse në Itali studimet kanë patur natyrë më shumë historike filozofike, ndërsa në Britaninë e Madhe ka qenë një qasje metodologjike më tepër analitike, pra më abstrakte, më pak historike, dhe që kërkon një qartësi mendimi dhe që kërkon një sinqeritet të jashtëzakonshëm me lexuesin dhe me publikun akademik. Dhe besoj se ky kombinim ka qenë shumë i rëndësishëm, pasi nga njëra anë kam marrë në Rom, kam marrë këtë trashëgiminë intelektuale, interesin për historinë e filozofisë dhe të kërkuarit në rënj të gjërave të çështjeve, pra gjithmonë në origjinë. Është ideja që ne jemi kur çdo filozof që ndërton mbi punën e një filozofi të kaluar është ulet mbi shpatullat e një giganti. Dhe në Itali kjo ka qenë një pjesë shumë e rëndësishme e formimit të akademik intelektual, ndërkohë që tradita anglosaksone është më abstrakte, më pak e interesuar në historinë, dhe sidomos e mendimit politik bashkohor, dhe por edhe ajo ka të mirat e veta sepse të detyron që të jesh shumë i qartë, shumë i sinqert dhe në një farë mënyrë ti braktisësh ato shkallët në cilat ke hipur për të arritur të zhvillosh mendimin. Kështu që ka qenë një kombinim interesant, besoj, i këtyre dy traditave akademike filozofike. Kur flasim për mendimin politik shqiptar, besoj e keni mendim edhe ti aty, ne e kemi ta quajmë ashtu dy shtete e gjysëm, Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Veriut, po të marrim shembull Shqipërinë dhe Kosovën. Shqipëria ka një qeveri socialiste, këtu është një qeveri që thotë që është e majtë, socialdemokratë, në atë format, pra dhe më thonë partia socialiste Shqipëri dhe Lëvizave dhe vendose këtu. Si është këtë mendimin politik në të dy shtetet tona shqiptare. Si, nga jo që ke mujt me panë, me përcjellën media, dhe me thonë, shqiptarët në kalume kanë hek, mjaft prej, ta që është komunizmi, qoftë ati që jo keni qujt revizionizm Jugoslav, apo ato që ne kemi qujt diktatura proletariatit në Shqipni, kurse sot kemi dy qeveri me idet majta. Qka fletë kjo për idet tona politike? Po, unë nuk besoj se e kaluara komuniste, ose dhe komuniste dhe Kosovës dhe Shqipëris, ka të bëj, ose duhet këtë të bëj me faktin që këto qeveri deklaronë të majta, pasi ne në bot kemi qeveri të majta, dhe kjo nuk i pengon ato që tjenë të majta, pasi kanë bindje shumë të ndryshme nga bindjet në cilat janë ndërtuar këto sistemet të autoritarët majta që ne kemi njohur historikisht. Çështja që ngrihet për mua është, prandaj nuk besoj se ky është problem që në një farë mënyrë. Nuk është problem, po si ide, domethënë si zhvillimi i mendimit, si evoluimi i mendimit politik. Po, unë them se në mendimin politik të majt ka shumë kritika të vlefshme të sistemeve ekzistuese, të cilat ja vlen që të rekuperohen dhe që të analizohen. Mendoj se një nga problemet që kanë partitë majta në pushtet, jo vetëm në Shqipëri, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Europë në përgjithësi, është se nga lufta elektorale me partitë të tjera që kanë formim tjetër ideologjik, në fakt kjo e ka shpon që gjithmonë më shumë të bëjnë kompromisa mbi bindjet e majta, për arsye të globalizimit, për arsye të mënyrës se si është zhvilluar tregu ndërkombëtar, se si janë integruar shtetet me njëri tjetrin. Pra besoj se partitë e majta në përgjithësi, në Europë, dhe në Kosovë, dhe në Shqipëri, e kanë shumë të vështirë që të jenë në fakt të majta, tamam. Mendoj se në Shqipëri kjo është akoma më e theksuar, sidomos edhe për shkak të kësaj këtij bagazhi historik
shumë të vështirë që e majta në Shqipëri duhet mbajt, pra që duhet gjithmonë të distancohet nga kjo pesha e të kaluarës, por edhe për arsye që kanë të bëjnë me rrethanat ekonomike dhe politike të vendit. Prandaj nuk besoj se nuk do të flas me detaje për asnjërin nga këto qeveri, por nuk besoj se në përgjithësi qeveritë e qendrës së majt, besoj se me vendosen është diçka më e ngatërruar pasi nuk ka shumë eksperiencë në qeverisje, pra është një diskutim tjetër që duhet bërë aty. Por ndoshta vetvendosja ka ndanë me partitë e majta të natyrës antisistem si Podemos ose Syriza në Greqi, që janë parti që vinë me bindje ideologjike të majta në pushtet, por në fakt pasi vinë në pushtet duhet bëjnë kompromisa dhe të bëjnë gjithmonë më pak përfaqësuese të majtës ideologjike që i kanë shponë aty. Ndërkohë që në Shqipëri besoj se është një diskutim të krejt tjetër, pasi unë mendoj se e majta Partia Socialiste në Shqipëri në fakt nuk është as e majta as e djathtë, pra nuk e ka atë koherencën e bindjeve që mund të ketë një parti e majtë që niset nga një program elektoral që i shërben të majtës, që i shërben ideve të shpërndarjes sociale, të drejtësisë, të barazisë e tjerë. Pra, mendoj se janë dy eksperiencat të ndryshme që duhen parë në sfera të ndryshme, që duhen parë nga prizmi i përvojës të tyre institucionale dhe nuk është shumë e vështirë që të krahasohen me njëra tjetrën. Mund të bëhet një diskutim i përgjithshëm i mënyrës se si e majta vjen në pushtet në Europë në përgjithësi dhe i kompromisave që ajo duhet të bëjë për të rezistuar në këtë presion elektoral. E gjithë kanë krahasim për shkak të majtën evropiane. Ku jemi? Domethënë, të kaluamën e kanë pas atë majtën, s'kem nevojë me diskutu se e dim, domethënë, në Jugosllavi dhe në Shqipëri, po ku jemi në krahasim me majtën evropiane? Po, me trendet e ndryshme të qeverisjes, me kutadione, me qasjet e ndryshme që i kanë dhe problemeve specifike. Po, unë mendoj se e majta europiane është kjo e majta që ka dalë nga kjo përpjekje për të dhënë një sintezë me disë majtës dhe të djathtës që i ka rënjët ideologjike dhe të botë kuptimit në këte third way, pra mënyra e tretë që nuk është as socializm, as liberalizm. Dhe kjo i karakterizon në përgjithësi të majtat institucionale në shumicën e vendeve europiane. Është kjo përpjekja për të bërë kompromis, përpjekja për të dalë të fuqishëm pas rënjes së murit të Berlinit, në një kohë që të majtat shiheshin me dyshim në të gjitha vendet e Europës perëndimore. Dhe në fakt nga ana elektorale majta ka patur vështirësi shumë të mëdha gjithmonë në rritje në të gjitha këto vende. Ndërkohë që ka qenë dhe një përpjekje tjetër nga kjo e majta që thamë antisistem si Podemos ose Syriza etj., që është përpjekur që të ofrojë një kritik të majtave qeverisë, por në fakt ka hasur të njëjtat vështirësi kur ka ardhur në pushtet si edhe ato të majta që ajo ka kritikuar. Dhe kjo për mendimin tim tregon që ka një pengesë strukturore që nuk ka të bëjë shumë me bindjet ose me vullnetin e politikanëve të caktuar ose të partive politike të caktuar, por është një kontekst i përgjithshëm i përfaqësimit të majtë që kërkon një rishikim i strukturave përfaqësuese në Europë në përgjithësi. Kur ke pas rast me fol me njerëz ndryshëm qoftë në universitet se studentë, qoftë tani si ligjëruese, për idenë që me cilën e ke nisur librin, domethënë mustaçeve të Stalinit për me cilave ai buzëqeshte në libër që e ke shënuar. Si e kanë konceptuar idenë e Stalinit, evropianet, e di se kanë pas një ndryshë për nesh, themi. Jo, unë mendoj se kritika ndaj Stalinit ka qenë e ditur si për Europën lindore, ashtu dhe për Europën perëndimore, që nga Kongresi i 20 me Krushovi, pra që nga vitin 1956. Mendoj se në pjesën, kam vënë re që në pjesën e marketingut të librit, Shqipëria është cilësuar gjithmonë duke qenë një vend për të cilin dihet shumë pak në Europë, është cilësuar si ishulli i fundit stalinist në Europë. Pra, ideja ishte që komunizmi shqiptar ishte mbeturina e stalinizmit historik, ndërkohë që në të gjitha vendet e tjera të Evropës lindore, qeveritë socialiste dhe komuniste kishin një formë më të moderuar, në Shqipëri ishte ende ky lloj sistemi kaq shtypës dhe kaq represiv që zakonisht në perëndim identifikohet me periudhën staliniste të Bashkimit Sovjetik. Pra, kritika ka qenë e njëjtë, ndërkohë që pjesa e ky identifikimi i Shqipërisë me stalinizmin dhe fakti që Shqipëria nuk e braktisi kur stalinizmin, që kjo që pjesë qendrore e luftës së klasave, është ajo që e ka dalluar në një farë mënyrë komunizmin shqiptar nga komunizmet e tjerë që e kanë rrethuar dhe nga të cilat edhe vetë shteti shqiptar është distancuar në periudha të ndryshme historike. Po, do të thonë revizionizmi jugoslav, pastaj sovjetik etj. Po, gjithsesi,
Po më intereson, librin e kanë quajtë sidomos në vendet e Europës një rrëfim i sinqert i së kaluarës në Shqipërinë komuniste të Enver Hoxhës, po si e kanë prit miqtë të tu, dhe më thonë, qka të kanë thanë, si të kanë referu, edhe cila është ajo, them ashtu një mesaj që ndoshtë të kështë pas shifë, mi adhonë lexuesve te. Se me gjithë atë është një farë synimi në fundit kur e bën një libër ose shkruan diçka ose. Po, libri kur është pritur mirë nga kritikat, sidomos jashtë Shqipërisë, ajo që është vënë re ka qenë fakti që në një farë mënyre ofron duke patur këtë krahasim të këtyre dy periudhave, periudhës komuniste dhe periudhës liberale, dhe duke folur për dështimet e të dyja periudhave, duke folur për edhe për tragjeditë njerëzore që janë shkaktuar në të dyja periudha, ka ngritur në një farë mënyre, ka dhënë një stimul kritik lexuesit dhe ka bërë që të jetë më dyshues dhe të pyes veten, po sa i lirë janë shoqërit, sa i lirë shoqëria në të cilën jetojmë dhe çfarë duhet të bëjmë për ta bërë ato ende më të lirë. Dhe kjo besoj se është pyetja kryesore që shtron libri dhe që është pritur mirë nga publiku, për arsye se në një farë mënyre ka dhënë edhe një lloj çelësi për të kuptuar një lloj rezistence ndaj institucioneve liberale që shfaqet në vendet e Evropës lindore pasi kanë kaluar këtë periudhën e komunizmit, të diktaturës, së shtypjes së lirisë. Pra, një ide që këto vende kanë dëshiruar kaq shumë të jenë të lira dhe në fakt kanë zbuluar që pas viteve 90, me vitin 90, tranzicioni ka qenë shumë i vështirë për to dhe në fakt nuk i është dhënë ajo liria e premtuar, por përkundrazi është në përkëmbur në një farë mënyrë. Dhe kjo i ka dhënë një sy kritik lexuesve. Përsa i përket mesazhit, unë kam shkruar një libër për të qenë shumë e hapur dhe një libër që kërkon që të jetë shumë i hapur dhe besoj se nuk është mirë për mua që ta interpretoj ato dhe t'jap një ide, domethënë nuk besoj se ideja kryesore e librit ka qenë një ide që shfaqet nëpërmjet figurës së gjyshes vazhdimisht në libër dhe është kjo ideja që të jesh i lirë do të thotë të kesh dinjitetin njerëzor, të ruash dinjitetin njerëzor dhe të jesh gjithmonë një njeri me bindje të forta morale dhe që e sheh shoqërinë nga pikpamja e këtyre bindjeve morale. Sa ka qenë vështirë me rujt këtë dinjitet në ato po, vitet, kjo është, diktaturës së proletariatit. Po, kjo është një... Sepse ka njerëz këtu në Kosovë që vazhdojnë me pa Enver Hoxhën si një referencë politike ta qëj pozitive, janë disa grupe marxiste-leniniste, unë e kam një mendim tjetër, por nuk është rëndësi mendimi jem këtë rast, por sa ka qenë e vështirë me rujtë këtë dënjitet njërzor në atë diktaturë tegrë ta qëj, sepse kam pas rasti me pa Shqiprin në vitin e 4 demokracisë, në atë 6-ën, edhe kam ujtë me pa gjitha ndej mbetjet pasojat e ati sistemi represiv. Po, natyrisht ka qenë jashtëzakonisht e vështirë dhe një nga arsyet që e ka bërë edhe librin të kritikuar dhe që ka ngritur këto shqetësimet rreth që ka ngritur debate rreth tij, është fakti që një nga bindjet e mia është që asnjë sistem, sado shtypos se të jetë, nuk e nëpërkamb kurrë deri në fund dinjitetin e njeriu. Pra mbetet gjithmonë diçka brenda njeriu që e bën atë që të di të dallojë të mirën nga e keqja. Dhe që asnjë sistem nuk e dehumanizon atë deri në fund. Dhe nga kjo bindje e librit ndërtohet një kritikë e tërë e shoqërisë që e bën na bën ne që të jemi dyshues ndaj institucioneve që na rrethojnë, ndaj realiteteve që na rrethojnë etj. Pra, kjo është, besoj se ky është boshti moral i librit, kjo ideja që të jesh i lirë do të thotë të ruash dinjitetin tënd, edhe kur situata është aq shtypse sa mund të duket në sipërfaqe sikur në fakt dinjiteti nuk është e pamundur që të ruhet. Dhe liria shfaqet pikërisht në këtë kërcënim të jashtëzakonshëm të dinjitetit njerëzor dhe përpjekje të jashtëzakonshme të njerëzit për ta ruajtur atë dinjitet dhe gjyshja ime ka qenë një nga figurat që unë mendoj se ka qenë shumë frymëzuese për mua, pikërisht sepse ka arritur ta bëj këtë, pra ka arritur të më jap mua të kuptoj që në çdo sistem, sado shtypës, njeriu nuk e humb kurrë dinjitetin dhe askush nuk ta merr atë dinjitet deri në fund. Mund të marrin pasurinë, mund të marrin titujt, mund të marrin punën, mund të marrin privilegjet, mund të varfërojnë, mund të vrasin, çdo gjë merret, por në fund të fundit brenda njeriu ngel diçka që nuk i nënshtrohet këtyre situatave aq shtypse dhe kjo është themeli mbi të cilin ne ndërtojmë kritikat e shoqërisë. Lea, faleminderit pra për bisedën dhe pjesëmarrjen tonë në aktual. Ma ke shtu interesin edhe ma shumë me përfundu sot brenda ditës atë pjesën e mbetur të libit. Faleminderit edhe njerë edhe të rejë suksese në punën tonë dhe si profesoresh, por
edhe si shkrimtare tash, nëse jo vetëm si hulumtuese dhe studiuese. Faleminderit tani. Faleminderit ju. Shikues të nderuar, ka spedicion e sotëm të emisionit aktual. U lajmëruam nga libreria Dugazini në qendër të Prishtinës, ku biseduam me autorin Lea Ypi për librin e saj të lirë, por edhe për idenë dhe inspirimin që ka patur për ta shkruar këtë libër. Tani ju ftoj të qëndroni me kanalin e parë dhe tretë të televizionit publik kosovës. Zemrimbesh nga unë Gjergji.